Allahu të shpëlbefto që të nderoft për ligjëratën. Vazhdoj me pyetje inshallah. Pyetja e parë. Asalamu alaykum hoxhë nderuar. A do të kishim pasur mundësi na sqaroni një herë mirë çështjen e plaçkës në vendin tonë, që po bëhet nga disa vëllezër me të cilat vepra e kanë rënuar davetin. Përveç kësaj, ata u atribojnë juve dhe disa hoxhallarëve të tjerë, duke thënë se gjëja e lejonin një gjë të tillë, Allahu ju rujtë e nderoj. Aleikum assalam rahmetullahi wa barakatuh. Çështja e plaçkës, çështja e robrimit, edhe çështja e vrasjes deri në zgjakut lidhen me çështjen e luftës. Kushdo që bën xhihad fi sabilillah i ka të trija të lejuara. Kushdo që nuk bën xhihad nuk e ka të lejuar asnjërin. Kjo është baza e kësaj çështje. Librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u lejua vrasja në luftë. U lejua nxonja e robërve në luftë, edhe u lejua marrja e pasunisë plaçk lufte. Kushdo që e bën luftën, xhihad fi sabilillah, e ka të lejuara të trija. Kushdo që nuk është në luftë, nuk e ka të lejuar asnjërin. Dhe ka dallim të madh mes plaçkës luftës edhe vjedhjes. Plaçka e luftës është diçka tjetër. Vjedhja është diçka tjetër. Për plaçkën e luftës, Allahu subhanahu wa taala ka sjell ajetën në Kur'an për me nda drejt, mos më gut, me marrë pa quhet e përgjithësi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tërheq vërejtje nëse muni mos e merrni hiç, për shkak se kushdo që e merr e hub shumicën e shpërbimit në botën tjetër, mundet me dobësu edhe njëtin që kanë fi sabilillah të tjera. Sa për këtë vjedhjes s'ka, s'ekziston. Thot Allah subhanahu wa taala as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Hajdukit, vjedhësit, edhe vjedhësës, burr ose grup, po t'jani dorë në shumën e caktuar të vjedhur, pastaj rregullat sheriatike, del çështja në gjykat, gjykatësi i sheh provat, e sheh a ka pas arsye, s'ka pas, a ka pas ndaj keq kuptim a diçka tjetër dhe bëhet me gjykim gjykatësit, kadis, nuk bëhet privat. Por është vjedhje. Tash, me thonë dikush që na thojnë se lejohet me vjedh, wala hawla wala quwwata illa billah, nuk është nëse si kemi thonë kur kërkuna, as nuk i thojnë kërkuna që lejohet me vjedh. Me vjedh është haram. Me marrë plaç lufte, po du me marrë luftën ere. Qysh me marrë pa bë luftë? Se tani me po me të zona e të vjedhë, shka me mose. Asi e zotit që e mytë, asi e aftë që ikë. Në plaçka e luftës banë pjesë të dispozita shariatike, që si lejoj une, as kërkush për njerëzve, po që vendosë Allahu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sipas asaj që ka thënë Allahu. Edhe çështja e robrimit, edhe çështja e vrasjeve, nuk janë çështje që mund me thonë dikush për njerëzve që ta lejohet me vrasje, që ta lejohet me vrasje, s'ka drejt me thonë kërkush këto. E thot Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj ecet sipas rregullave, edhe për robrimin edhe për plaçkën e luftës. Për hajnia është vepër e ndaluar në Islam dhe nuk bëhet halal. Hajnia është vepër e ndaluar në Islam dhe nuk bëhet halal dhe normal që na nuk e thojmë as nuk na thon kërkuna. Pastaj dikush që mendon se ata kanë prish davetin, ja ata se s'mund të prish davetin, se hajduki e prish për punën e vet. Kosh ai Zoti që bën davet, ty besnor kërkosh. Veç ai që bën davet afron për njerëzimin që ka thonë Allahu, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërkush nuk i bën përgjegjësitë e kërkuar Allahu alem.